është tina e preferuar e fëmijëve, pikërisht për ardhjen e festave të fundvitit. E në festat e fundvitit, organizohen edhe shfaqje të ndryshme teatrale muzikore, e tillë është edhe Winter Show në American School of Kosova. Fëmijët nga parashkollori, klasat e para, të dyta dhe të treta, kishin përgatitur këngë vallëzime e shfaqje nga tregimet që kanë lexuar. Zemra e princit nuk është pritët, statuja e krye bashkjakut nuk i bëri për shtypje as kujt. Në çdo shtëpi ka lënë të gojë me gojë, historia e dallë ndyshër se në mirë, dhe zemrës së princit që me ta lurgët nuk e shkrin dot. Dallë ndyshër në mirë dhe zemra e statujës u kthy natyrshëm me vlera më të çmuara dhe në simbolet e qytetit. Atmosfera e mirë vije i re nga të gjitha anët e koridoreve të shkollës, e nuk mungoi as baba Dimri, që kishte sjellur dhurata për fëmijët. Shfaqja përfundoi me të qeshura Gëzim Hare e këngë.